14 vota. Po më doket e kanë, më kanë pranu prapë votuesit, ka pranu Istogu, Podguri dhe krejt Kosova. Nëse mund të më ndihmojë regjia me foton e Ramush Haradinajt. Pse me Ramushin, Gani? Shumë njerëz, shumë njerëz s'e kuptojnë. E, unë e kisha një kërkesë si kësaj radhe prapë. E kisha një kërkesë kur Ramushi e Dauti kishin ditë vështira, kemi shku bashkë me një ndërkombëtar, cilit në Gllogjan te Baci Elmi. Edhe burrnia atij, burri atij plaku më ka shti dy komtë në dhe. Pastaj isha edhe zërë, edhe nonën e Ramushin, unë e hina në shpi mu më pranun si djalë, Baci Elmi më ka respektu, edhe unë ato kom respektu si babën tem. Situata, gjendja, na çka jemi Dukagjinit, unë që jem konë edhe në rrjedha. Sot na jemi tu gëzu një studio kaq të mirë. Po shumë njerëz që janë konë në rrjedha, e dinë që po s'ishte rezistenca e Ramush Haradinit, po t'ishin tërhjek edhe ajo celula fundit e qëndresë të Dukagjin, ndoshta edhe NATO kishe reagu ndryshe. Na tash e murën pak vesh që Ramushi shkon në rrjedha me NATO-n e me Amerikanët ma herët. Sot e gëzojmë, jemi bindun që Kosova dhe na e gëzojmë, qit liri, qit respekt falë sakrificave të familjes Jashari dhe Haradinaj. Ka shumë me shumë familje tjera, mos him në hak. Po kjo familje dhe Ramushi personalisht ka bo shumë për Kosovën. Kështu që shpesh here, edhe Ramushi e din ato, që e prej toke qona kur i vy Ramushit. Mm. Interesante është kjo. Pash një status, keni konstatuar që investimet më të mëdha Haradinaj, e në Istog janë bërë në kohën e Haradinaj, në qeverisjen e Haradinaj? Kështu që komunja jonë është e du shumë Istogun, jem rritë. E vërteta është që na gjithmonë çojmë 20.000, 25.000 vota në Parlament të Kosovës. Rrallë herë kem pas fatin mu mu përfaqësu në Parlament të Kosovës, qoftë ka LDK-a ose parti tjera, me një deputet që ka pak qëndresë që i shkon fjala. Unë e falimderoj kryeministrin Haradinaj, në atë kohë na ishim 5 deputet të Istogut, me prejardhje të Istogut, po e vetmja kohë që ka pas investime prej qeverisë, për ato dy vjet ka qenë qeveria Ramushit. E vërteta është ka qenë iniciativa ime për gjithçka, po pa ndihmën e kryeministrit s'kishim mujt me realizu. Ramushi e don Istogun, po edhe Istogu e don Ramushin. Inshallah kemi gjetë mënyrën qysh me kthy Istogun prapë se prapë qysh ka qenë kohën kur kanë.